jemi rikthyer në Breaking, do të vijojmë të flasim për situatën politike në vend, por gjithashtu edhe për ngjarjen kryesore të ditës së djeshme. Gjykata e apelit ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë për dënimin e deputetit Ervin Saljani me 1 vit burg. Për të gjitha këto, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Myslym Murrizi. Përshëndetje zoti Murrizi. Faleminderit për ftesën. Do doja një koment tuaj në lidhje me ngjarjen e djeshme. Çfarë komenti kur shoh që në 2024, pra formalisht 34 vite në postkomunizëm, akoma dënohesh për deklarime, për fjalë, për denoncime, të cilat nuk janë të Ervinit. Janë të partisë. Jo, nuk është vetëm partisë. Jo, po çfarë ka denoncuar? Po të marr dy detaje. Unë nuk jam i ajournuar me detaje në dosjen e Ervin Saljanit. Por ka thënë që vllai, pra Geroni, është trafikant droge. Për këtë ka i vendim gjykatës italiane që është dënuar 7.2 vjet. Dhe ky e mori dhe këtë e mori vllai me çartër e çojnë kokrë të burgut kur dha drejtën si ministër i brendshëm. Pra kjo gjykata shqiptare, kjo prokuroria shqiptare nuk do t'ja di për vendimin që atë që ka deklaruar Saljani ose që ka denoncuar Saljani, është fakt që ka ndodhur, është burri huaj nuk e di ka dalë duket nga ka kryer dënimin. Po informacionet dhe është kthyer në Shqipëri. Pra nuk është se ky ka shpik. Ose ka shpif apo ka sajuar. Ky ka fjalë për fjalë ka akuzuar politikisht ministrin e brendshëm për vllain i cili rezultoi kështu siç ka. Rezultoi siç ka thënë Saljani. Është ato pjesa tjetër. Ku diun, jo kasetën, jo e pan, jo e zëri këtij, jo e zëri këtij, nuk di se si mund ta nxjerrin ekspertët e kriminalistikës, gjithë zë. Pa ja marr zanin të Zotit, por e lan që ti ikim me çartër dhe sot e kësaj ditë të pak të prokureshtje. Po nuk mund të shkonte dikush edhe në institucionin ku po vuante dënimin, qoftë një OPG, një nuk kanë pa, nuk është gjitha mundësit, nuk ka nevojë. Mjafton që ti çojë letër porosi prokurorisë italiane e merrnin ata, s'kish nevojë të harxojnë ta. S'kishin ta nevojë të harxojnë lek. Ekzaminoj. As ballone, as traget. Ka munguar vullneti për të shkuar deri në fund zbardhjes plot të asaj kasete për mua, siç e shoh fund. Dhe Saljani nuk ka nevojë për mbrojtjen time. Dhe nuk ka fare nevojë as për qurravitjet e atyre që bëjnë sikur ju dhimbset edhe gjithkohën kanë qenë pedant ose tërhekës apo frenues të vrullit politik për hir të vërtetës që deputeti Saljani ka qenë në gjithë aktivitetin e tij prej vitit 2015 kur ka garuar për forumin rinor të Partisë Demokratike. Ka qenë i vetmi që denonconte parcellat e hashashit të kampionit të parë të Ramës, mes parcellave, kur gjithë bizbit me shërbim në Shqipëri tek ambasadat e BE-s apo të Amerikës nuk thanë një fjalë. Në kohën kur general Lisi dorëviti me mira metra tokë mlor, ai që mbikëqyrte, ka qenë i vetmi që ka denoncuar këtë dhe shumë raste tjera. Është njëri që ka qenë në betejë sin Korç, sin Kavaj në zgjedhjet e fundit. Dhe për mua dënimi më i rëndë i tij nuk është 6 muaj burg. Ka bë 28 vjet Pjetër Arbnori për fjalën e lirë. Dhe shumë e shumë tjerë mora të njerin Pjetër Arbnori. Ai dënimi politik i tij është mosmarrja pjesë në jetën politike për 2 palë zgjedhje. Pra, kjo tregon thelbin e vërtet që ka shtyr në këtë gryksi pushtetin dhe gjyqësorin nën urdhat e këtij pushteti për të bëhet 3 vjet burg dhe leje që të jetë karrierën e tij politike. Kjo ishte rrezik zoti Saljani duke marr parasysh edhe dënimin e fundit që ishte. Noshta pra edhe ndërprerjen e jetës së tij politike. Noshta edhe rrezik është për majorancën, sepse i përket opozitës. Rival me plot virtyta dhe shumë dijetos, ishte edhe për i grushtë nukësh mbrenda Partisë Demokratike. Dhe qenia e tij drejtues politik, nështë taktikisht, pa e them me humor, për dheja gaboj që e dërgojnë Elbasan. Elbasani është bësat, është vendi ku ndërthuren fijet e pista të gjithë klaneve kriminale të Republikës Shqipërisë. Dhe Elbasani është një qelpsin lik dhe lumhane, jo si rreth apo si qytetarët, por në gatimin e kësaj çorbe të pijes ku politika inspirohet për dhun
për trafike, për të blerë votë dhe që nga aty po tentohet të emërohet drejtori i përgjithshëm i policisë. Pra, nga ky lloj. Trekamçi, Elbasan, Durrës, Fushkruj. Qenia e Saljanit si drejtues politik në Elbasan, madje mund ta ketë rënë pushtetin sepse gjatë fushatës, kontaktet gjatë zgjedhjeve mas e zbulonte në gjë më shumë. Elbasani ka Xhibrakun, Elbasani ka laboratorin, Elbasani ka bandat, Elbasani ka rastin ku drejtori i policisë rrifet më humë, rënda në zyrt aty dhe hidhet vaskët, edhe është funksionar policie. Elbasani ka paprekshmërinë, Elbasani ka atë ngjarje që keni parë ju që i gjujt makinës policisë me makinat e ku shkon për kontroll, çka s'ka Elbasani mrenë. Kështu që, për mu, Saljani është dënuar në i farë mënyre i të preashtohet nga politika për 9 vjetë resht. Pra duke i thanë 5 vjetë preashtim nga... Dhe kjo është dënimi më i rëndë, le theme. Për një politikan. Si qytetar, unë nuk di, këtu ka... këtu janë vjedhur pa frikë 25-30 miliard euro në 34 vite po doni ju. Dhe drejtësia e re duhet t'i përkushtohej këthimit të gjasë vjedhur, taksa e qytetarë shqiptarë, gjanë e vjedhur këto ta plasin suratit, nuk kanë asnjë aktivitet, asnjë biznes, dër vite, kanë gëzuar vetëm rrogën e një deputeti, që ka qenë, pa e marë non-stop me gjithë rrogët e fundit tyre, jo më shumë se 800 euro në muaj, dhe kanë 200-300 metra vila tek Varka, ke Kodra e Dillit, tek Green Costi, tek Gjiri Lalzi, tek Gjiri Jalave me radhë. Për të kaluar pak, zoti Murizi, tek vendimet që mori opozitat e djeshme, kishte një mbledhje kryesie, do doja të dija ju me siguri keni informacion se çfarë ndodhi, dhe pse u zgjodh data 6 tetor për të nisur protestën e parë. Pra, ishte paralajmëruar edhe më herët nga ana e opozitës që në vjesh do të niste aksioni opozitar, ende nuk ishte lajmëruar ndoshta forma dhe mënyra se si do të protestoj. Për mua është... Data 6 tetor është pak e largë për të reaguar para... përrisht në lidhje me dënimin e Saljanit, ose a duhet të ishin darë këto kauza, pra të kishte një reagim për dënimin e Ervin Saljanit, dhe më pas të fillon të aksioni programuar... Para fjori opozita është drejt në sajt të ftoj mbështetësit e saj mos pare dhe në përmjet tyre çdo qytetar që është i dhunuar, i vjedhur, i mashtruar, i përbuzur, i rryrë nga qeveria për dalë protestë. Nuk di që të ketë mision tjetër opozita në i vend formalisht demokratik. Pra nuk është lajmë për mua lajmërimi i protestës.